Vjen regjistrimi në Universitetin Aleksandër Xhuvani në Elbasan. Trendi vjen të jetë i njëjtë me ato të viteve të fundit, ku vëret një numër i madh të rinj të regjistruar në degët e mjekësisë. Kemi mbi 90 programe studimi, nga të cilët cikli të parë dhe programe të dyvjeçare. Rreth 7 programe janë dyvjeçare, të tjera janë programe bachelor. Në 5 fakultete që ka Universiteti i Elbasanit, Fakulteti i Shkencave Mjekësore Teknike, që zëdhe vendin e parë përsa i takon numri të aplikimeve dhe të regjistrimeve. Tashmë regjistrimet kanë hyrë në fazën e 3 të raundit të parë. Në këtë universitet, deri tani janë regjistruar 700 student, 230 për të cilëve në degën e infermerisë, ku ente ka dhe 30 kuota të lira. As pak të preferuara për rezultojnë degët e gazetarisë, gjuletërsisë dhe historiografisë, ndërsa ndryshe nga vitet e mëparshme duke se kanë humbur interesim edhe degët, teknologji e informacioni, drejtësi dhe financë. Me fillimin e çdo viti të ri akademik, merren masat qoftë nga ana e përgatitjes së stafit akademik, qoftë nga ana e përgatitjes së mjediseve, sallave të leksioneve, laboratore, aq më tepër që vazhdon të jemi, vijon të jemi në kushtet e pandemisë, në marrin masa edhe për në sigurimin në zhvillimin e mësimit në kushte të pandemisë me turne të tjera e tjera. Universiteti i Elbasanit regjistron 8537 aplikime për 2573 kuota, të planifikuara për vitin akademik 2022-2023.